Fatimja radiallahu anha, një ditë për ditëve, i shkon profetit alayhi salatu wassalam. Babës vet, janë kohet, është e lodhme për punës, nuk kanë pas. Kanë pas vështirësi ekonomike, vështirësi, jetën e kanë pas vështirë nga aspekti ekonomik. Dhe ka shku te profeti alayhi salatu wassalam, ju ka anku profetit alayhi salatu wassalam. Babës vet ka thënë, ka kërku ndihmë, ka ndihmoj. Profeti alayhi salatu wassalam sipas transmetimeve i ka thënë, o bia ime, nuk mund ta jap hakin e tjetër kujt, është destinu caktu për tjetër kënd. Hikën Fatimja radiallahu anha në shtëpinë e vet. Më mas i shkon profeti alayhi salatu wassalam. Thot, o bia ime, a tregoj diçka më të mirë që ti ke kërku? Tregon tash diçka më të mirë që ti ke kërku. Çka? Kur të bish me flet, përpara se me flet, thuj 33 herë çka? Subhanallah. Thuj 33 herë çka? Alhamdulillah. Thuj 34 herë çka? Allahu akbar.